edhe me epirin grekët kanë një ngërç. Do më thënë, kanë qef ta quajnë Helen, por ju del nga kuadrati, sepse kanë zakonet të tjera, nuk e njofin polisin, janë mbretri, kanë një gjuhë cila nuk është gjuha Helene, kanë vesin tonë që nuk lëmë dokumenta nga mbrapa, një popull luftarake, thash, Skipion Afrikani, që janë karakteristika që neve i kemi pasur vazhdimisht, do më thënë, bë. A janë një bot Helene këta, do më thënë, a janë Helene që ju janë djeg letrat, apo janë shqiptarë që ju janë djeg letrat? Këta janë fise i lirë, thash. Pse unë e them se ekziston trinomi i mretnive i lirë në antikitet, Dardani, Macedoni, Epir. Bile Epiri në shumë aspekte, shumë autentik, se sa nështë edhe Macedonia, mirë, me Aleksandri një madhe që e ka një reputacion botënor, po Epiri është shumë i veçantë, do të thotë. Nëse dikun mund thuhet se nuk ka kur farë pjekje me Grekjen e Pirotit, historikisht po flasë, sa është pjesë e shkputur edhe geografikisht, po edhe në këtë pjesën tjetër që shkon tutje, Peloponezi, Morea, ato kanë qenë vazhdimisht banume me faktorin shqiptar, arvanita, se tjera, tjera, ku edhe sot e gjithë ditën e përbojnë shumisin e popullat. Deri vonë, e vërtetër, deri vonë, endë flasë. Nërsa kjo, të molosët e të këto, to kanë qenë të fuqishme fise i lire, të në autorët antikë, nëse i mërni, që i bojnë, dhe i të Herodotë, ata i ndajnë këtë pjesën si... Po i quajnë barbarë, nuk... I barbarë, po dhe i përmendë që në 20 e sa fise dalin, aty ka mjaftë fise, por në mund të themi se janë dveçantë ata. Por edhe ajo që ka është tjetra, për shumë, më rëndësishmja, edhe në Mesjetë, në Bizantë, kone e qërgullimeve matë mlatë Bizantit, prej shekullit 13 e tutje, dhe i të ramja Bizantit, ne kemi një formacion politikë shumë fuqishëm pikish në Epir. E kemi dinastinë e Epirit. Aja kryot me njëherë pasi që në kryzatën e 4, Gjermant me Hungarez, kryqëtarët e pushtun Konstantin e Poen, instalun të ashtu qytën përëndëri katolike lindore, dhe ishte diku një 60 sa vjetë për 1204 dhe 1267 e tjera, Epiri doli engjëllor të ishën, dolin me një formacion të vetin për me zavendësu Bizantin në këtë pjesën e Ilirikut, pjesën ma strategjike, dhe ato u zhenon shumë, do të thotë, u kryu një formacion shumë i fuqishëm. Profesor Gjufi thotë që këto zonat edhe kur ishin në mbre ushtarët që binin nga këto zonat, nga zona e Pirit e Macedonisë në ushtrinë Bizantine, nuk quheshin ushtarë Bizantinë, quheshin Jalvanoj, Shqiptarët, nuk inkuadroheshin në ushtrinë perandorake Bizantinë. Po, shumë e vërtet është ajo, sepse tash këta kanë pasë një identitet edhe në Bizantë veçantë, identitetin e formacioni shëshnur politik në matë fuqishmit. Tjetër pëse historiografia jo në shumë nuk të trajtoj si jo është një... Ska pas qef. Por ajo është formacion. Edhe mas ti për shemë, prape kemi problemin e Shqipërisë anxhujve në minimi e 207-200 që instalion anxhujt e bonë ato, që mërëtnia shqiptare që ka zjatë me ndërpremi një 36 vjetë. Por këto dy formacione, historiografia jonë, ose i ka shiku me, si jonë tuja gjoja imperialista, ideologjika, ideologjike, ose i ka pa me një farë, se jonë minore. Vërtet, ato paraqesin, si mas menimit tim, po jove si mas menimit tim, fundamentin e shtetësi sonë. Edhe nëse na të shrujmë, edhe kemi drejt të kërkojmë, të më thonë, një fundament kër në ramit Bizantit, Sipër, kanë fillu duke në formacionet matë fuqishme shoqënërë politike që kanë kriju, kanë pretendu një investim, përputhje me fuqin e kishave, sepse despotati e Pirit ka qenë një despotat i lidhën me Konstantinopolin, ka qenë, të më thonë, rritin ortodoxe ka pasë aty, nuk ka dilemë. Ndërsa aji që vjenë me preanxhuve është me lidhën me katolikët. Por, edhe aty, për shemull, kanë qenë shumë feudal, armënorë, thopia i tjertë që kanë qenë
ortodoks, ma ndë i kanë kalu në katolik, më varësisht si mas rëthanave, por në këtë drejtim pra na duhet jemi shumë të kujdeshëm, por të njëtë në kotë jemi edhe shumë ngulmus. Ta rishikojmë dhe nështë ta rishkrujmë historiografin tonë, mi bazën e këtëne dy formacioneve që më ndëj djetë se qëfar zhvillime dhe të vinë. Dhe këto është taj jenë problemet që normal që preken atë të dardania aty, problemi i fuqizimit rashkës dhe dinastisë. Do, shka në aty, duhet të mbaroj punë njëherë me jugu në Shqipërisë, më thëndej e kalojnë të veriu. Diçka tjetër, për në fakt, familia e Bizantit ishte dhe komnenët më vonë me origjinë nga Vlora, të shizë dhjetë ata kishin qëtë vinin Vlora, blënjatët kishin qëtë shkonin Bizant, kjo punë mbetet për të ndarë, po e vërteta është që unë në një fshat Skinos, i cili është vetëm 90 km larë Athinës, rastësisht po kaloja dhe pash një lapidar që ata ju kishin kushtuar të rënbe të luftës dytë botërore, dhe mu duk si kur isha në ndonjë lapidar shqiptar, sepse emrat ishin Krye Madhi, Kokleshi, ishin që të gjithë mbi emra shqiptar. Do më thënë, okej, okay, kishin Mihal, tjeje, por mbi emrat ishin që të gjithë shqiptar. Të të rënve në luftën e dytë botërore, në një fshat 90 km larg Athinës, Skinos quhet. Do më thënë, dhe kjo e vërtetoni në farë me anëse tezën që thoni ju që e pirë i shtrije deri në thellësi, po kjo e pirë që ka shumë gjëra shqiptare për të qenë grek, do më thë. Po pikësht aty është, të ne kemi defektin e madhë, si thash, historiografia ideologjike ka përjashtu prej... Që mos shkryon të probleme me Greqin, me Jugoslavin... Ishte një ideologjike dhe ajo, historia popullit shqiptare, vite 50-ta që u ributu dhe në Kosovë, vite 60-ta, është histori shtetit shqiptare, është histori lëndinit. Duhet ashtu të trajtohet, a një pse aty ka dhe probleme të jashtë atësa... Do shta duhet të eliminojmë ato dhe të fillojmë një historiografi tjera. Ka dhe sa gjana shumë profesionale sa i përket antikitetet dhe mesjetës. Kanë punu njërë si kanë njovë gjanat. Dhe sot disa historian tonë gati që silën e për silën rrëth tyne, po nese kjo. Por të medal të kjo juja, kur për këta lapidartët e këto. Përndej, prej antikitetet, djetë Arvanitasit, roli tynë aty, dhe këngritjet e pare që në bo në Greqi, ato që lidhen edhe me Ali Pashtepilenin e me ate, vitë ato 20, 22, dhe 30 në kur Greqia shpallet e përmëvarën, kërësisht janë levizjet cilet i ka drejtu shqiptart ortodoks. Elementi shqiptar ortodoks. Po, kanë qenë doktrina që të kryohet prej Gjermanëve, po thëmë prej shteteve, të atëshme evropiane, të akthejmë antikitetin, të akthejmë rilindjen evropiane. Dhe donin të kryonin Greqin, që të menin... Por, vetë Otoja, Gjerman, kur shkoj atje si princ, ka unë i konkret dokumentacionit se kom punu në dokumentat e Gjerman atje, i ka dyrtër raporte, kur thot i qënë Berlinit, i thot se këtu thot nuk flasin Greqis, të flasin thot Shqip. Thot, si t'ja bojmë me këta. Edhe ka ndohë atje, sa i për 13 vjetë të rezidencën e ti, ka që u dikur me një ishull, për deri sa thot kriot baraspesha populative asaj. Edhe në parlamentin e parë grek, ku ka qenë edhe Kullorioti, gjithë këta njësë që ishin, i kanë në dhonë asë shumë revolucionit grek, me Bubulinën e me tëna fushat, ka egzistu, si po thëmë, si mas dokumentave gjermane, këto që Otoja i adërgon qeveri gjermane, raporte zyrtare e në to, në i posedoj e to, të i bëjë edhe një liber në shtaj ditë, këtë këmë ku, a i thëtë njërë disë dive, thëtë, është kryu grupi i Arvanit dhe në parlamentin grek. Thotë, këte e kom bo, qëllimisht, sepse shumisa fletëshin, thotë, Arvanit ashtë atje. Edhe thashtë, për mi, pak për mi s'ka ju, ja bo në një grup, i bo në disa, dhe kështu ka shku. Edhe, ju dini, 5-6 kryministra, dhe të këj fundet që i bo një masakrat në qemëri, kanë qenë... Në vëllun zërba. Po, kanë qenë, edhe ushtarak një, kanë qenë Arvanitas. Ka egzistu për shumë dhe një koncepti atërshëm dhe të rilindasit tonë, kjo të Ismail Qemali, po dhe të Avdil Frashëri, në atë kohën, që të ketë një aliancë me grekt pikësht që të të mshetemi faktorin ortodoks. Arvani, e problemi ishte që neve nuk kemi atë ndjenjën në Nakaika, jo pjesa që të bëjmë zapë të tjera. Po shiko, na kemi qenë në situatë kërë në atë co kohë, kërë
dhe në Qertania, edhe me Gala Idea, kanë dalë si programe nacionale, normal dirigjume prej Rusëve, prej këtë, në nuk kemi pas programe kombëtare. Ka qenë problemi për Andris Osmani, kur do të kthehem, i cili ata ta ka pamunsu, se ti ke qenë dëm dy pjesë, ata nuk i kanë trajtu kombëtarisht qytetarët e vetë, por për të pamje fetare, Mileti Osman edhe Mileti Romej. Mileti Osman kanë qenë gjithë ata që kanë qenë besimit Islam, pa marësisht, ka qenë Laramania, që kanë qenë shumë fluide ato, vesmës të shqiptartë, në një problem tjetër, edhe të Romej që të janë krishten qoftë, ortodoks, që i kanë taku rritit greka, por rritit slavishtës vjetër. Kjo ka qenë problemi ma i madhë, më thonë, nuk kemi qenë situatë historike që të ndërtojnë programe kombëtare, por tjertë i kanë shfryzu. Faktorin fetare kanë përkthyn faktorë kombëtare. Dhe shqiptarët, një pjesë e mirë e tyne, nuk ka qenë vetëdijshëm se si do të prodhuajë, sepse te grekët me Gala Idea do të del kush është ortodoks, është grek, kush është grek, është ortodoks.